Zbulimi ishte titulli i shfaqjes që ka çelur si pari në sezonit artistik në qytetin e Fierit, duke sjell pranë teatrit Bylis Ardashësit Fierak, një dramë me nota të forta humori dhe ironie, kështu mund të përkufizohej më së miri tematika e shfaqjes. Salsano Rapi dhe Flobenca Bezati në rolet kryesore fituan simpatinë dhe duartrokitjet e publikut. Sipas regjisorit dhe aktorit Rapi, vlera e autorit John McCann sjell në vëmendje marrëdhëniet familjare. Komunikimi është sipas tij fjala magjike që përcjell mesazhi i veprës për të patur një familje sa më të shëndosh. Ky është një problem familjar, do të thënë çdo familje sot ka probleme të tyre të mëdha apo të vogla, edhe kjo shfaqje është pikërisht në thelb ka familjen, dhe ajo që i mungon familjes sot është komunikimi. Mungesa e komunikimit bëri që kjo familje të ishte gati e shkatruar. Dhe ky është një mesazh që për gjithë ata që duan të kenë një familje të shëndosh, duhet të flasin me njëri tjetrin, të komunikojnë edhe të shprehin ato që kanë, se kështu martesa e tyre do jetë e sigurt dhe jeta do jetë më e bukur. Për drejtoren e Qendrës së Artit dhe Kulturës, Adriana Mile, ky sezon teatror do të vijojë deri në fund të muajit tetor. Pjesët e tij do të jenë 11 shfaqje, një pjesë të cilave premiera. Sipas saj janë përzgjedhur disa nga shfaqjet më të mira për të gjallëruar jetën kulturore në qytet. Sot Bashkia e Fier nëpërmjet teatrit Bylis nis sezonin teatror për vitin 2024. Bëhet fjalë për një sër veprash teatrore të llojit premier dhe rivënje që do të mbushin për disa muaj radh jetën kulturore në Fier, duke filluar nga mbrëmja sotme deri në fund të muajit tetor që finalizohet me festivalin kombëtar të aktrimit popullor. Bëhet fjalë për 11 produksione të cilat janë shpallur fituese, kanë aplikuar me shfaqje rivënje 6 prej tyre dhe shfaqje premiera 5 prej tyre. Sezoni artistik në Fier do të zgjasë rreth 7 muaj dhe do të përfundojë në fillim të vjeshtës me festivalin e aktrimit Apollon.